Bashkia e Tiranës me rastin e 70 vjetorit të çlirimit nga pushtuesit nazifashist ka organizuar një sër aktivitetesh. Nën kryetari bashkisë Eno Bozdu ka nderuar me titujt heroi kombit dhe nderi popullit disa nga veteranët që kanë kontribuar në çlirimin e kryeqytetit, ndërsa nuk kanë munguar edhe mesazhet në drejtim të kampit kundërshtar politik. 70 vite më vonë Shqipëria nuk është më e pushtuar dhe as në luftë më ndonjë vend tjetër. Kosova është e pavarur dhe shqiptarët jetojnë në një vend të lirë, pjesë e familjes evropiane, pjesë e demokracive perëndimore. Por sigurisht, edhe pse 70 vite më vonë, sfidat e shoqërisë shqiptare janë po aty, shumë më të ndryshme dhe po kaq të ngjashme me 70 vite më parë. Pjesa aktiviteteve të organizuara nga bashkia dhe pushteti vendor janë ekspozita, botim një albumi me fotografi të panjohura të luftës, konferenca shkencore e të tjerë.